Duke qenë se teknologjia është ajo çfarë na lidh në këtë botë, profesionalisht, personalisht, patjetër kemi të gjithë një telefon në dorë dhe shkëmbej mesazhe, telefonata, punojmë aty, sepse normalisht edhe një pjesë e mirë e njerëzve punojnë nga telefoni, gjithçka që shkëmbehet, që thuhet e flitet, ndodh aty, po jo vetëm, një pjesë tjetër e njerëzve e kanë shumë më të ngushtë lidhjen me teknologjinë, sepse jeta e tyre rrotullohet gjithë kohës rreth kompjuterave. Për Kodo Academy, që ka edhe një emër shumë të bukur, duhet të thënë, edhe një frymëzim nga shqipja jone mirë e bukur. Sa bukur që ne do e thonim gabim se jemi mësuar që gjithë këto nismat e reja janë me një theks anglez, italian. Kudim ne se ku është marrë frymëzimin. Ta lexon atë dhe mua vje Kodo. Po ndërkohë është Kodo. Jo, është Kodo, edhe bashkë me Luesën e kemi në këtë mëngjes me ne, Lorena Gjana, mirë se erdhe, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi. Në fakt, po të bëjmë këtë pyetjen e parë që si është rinia me teknologjinë, besoj që do qeshin të gjithë, sepse është shumë e dukshme. Që jemi kaq të varur. Se është shumë e dukshme që janë shumë të përfshirë, mos them që rinia edhe më të rinë se ne janë akoma më të tërhequr dhe më të apasionuar mbas teknologjisë duke i marr anën më të mirë. Ndoshta ne kemi marr këtë anën e argëtimit, anën e eksperimentimit se nuk është se e njihnim aq mirë, po ato tani po shfrytëzojnë dhe për interesat personale dhe për të zhvilluar pse jo më shumë në një të ardhme. Në fakt teknologjia ka ngjallur një kuriozitet jashtëmase të madhe, domethënë jo vetëm tek të rinjt që ti e specifikove shumë mirë tek nga moshat nga më të reja deri por së fundmi ne shohim që ka edhe le të themi mosha më të mëdha të cilat thjesht duan të ndrojnë profesion. Dhe kanë filluar edhe janë futur programimit në më specifikisht për të bërë këtë profesionin e të ardhmes që quhet tani, sepse thuhet që domethënë teknologjia është e ardhshme. Nuk do të ketë më njeri pa ditur të kodoj. Wow. Tani para se të shkojmë këtu direkt shumë e kokë. Çfarë është Kodo Academy edhe pse ky emri? Na shpjegoi njëherë si erdhi frymëzimi, se është krejt e bukur të sot, e ne kemi mundësi, po thjesht nuk e bëjmë, të përdorësh shqipen edhe në këtë mënyrë. Pra të gjesh një fjalë që është shqip. Ishte e qëllimshme, ishte totalisht e qëllimshme, ne donim të zgjidhnim një emër që deri diku edhe të përshtatej ose të ndihej si diçka që ishte shumë e arritshme. Dhe mendojmë që duke u shprehur në Shqip, ti e sheh si diçka, jo diçka që vjen nga Silicon Valley, apo diçka që vjen nga Amerika. Është diçka që është aty dhe ti mund ta bësh, sepse sidomos për personat që kanë shumë pak njohuri për teknologjinë apo për programimin, duket si diçka shumë e vështirë. Dhe po mundonim të ulnim këto barierat duke, domethënë po të shihni edhe në rrjetet sociale ne përdorim gjuhën shqipe, mundohemi të jemi më fan, të jemi më kollaj të qafshëm ndaj të rinjve. Nga të gjithë, jo vetëm të rinj, po nga të gjithë. Besoj që ne patëm një mënyrë kështu që ulëm ekipi jon që munduam, ulëm edhe të bëm një listë të gjatë me emra dhe pastaj zgjodhim se cili votuam derisa zgjodhëm emrin dhe mendoj që kemi qelluar. O, keni qelluar në fakt. E cili ishte qëllimi tani? Jo si erdhi nevoja për të hapur këtë akademi, ë? Atëherë, akademia është themeluar vitin e kaluar dhe ka qenë një nismë nga një kompani programimi, nga Division 5, që ishte mbështetur nga një program ose projekt i Bashkimit Evropian. Dhe kjo vjen si nevojë sepse, sidomos gjatë pandemisë, sistemi arsimor e pati shumë të vështirë të përgatiste ashtu si që duhet të rinjt për t'ju qasur tregu të punës. Dhe sidomos në këtë teknologji ku kërkesa botërore është zakonisht shumë e madhe, oferta që Shqipëria apo vendet e Ballkanit mund të ofronin ishte shumë e vogël, ose si në numër, por gjithashtu edhe në cilësi. Dhe kishim të rinj që donin shumë dhe kishte, ne themi që nuk ka programues që është pa punë, pra mund të jetë një nga sektorët që realisht ka 0% papunësinë. Por e kanë të vështira të kapërcimin, dhe me thënë, futen në tregun e punës edhe ndihen të mbytur, sepse ju duhet që të kapjen shumë shpejt, sepse teknologjia ndronë shumë shpejt. Dhe me thënë, sistemi arsimore ka të pa mundur të updatoj, të përditsoj kurikulat në mënyrën se si teknologjia ndronë gjdo 6 muaj. Dhe prandaj nismat të tila, ose akademit të tila e bëjnë më të thjeshtë, sepse janë shumë të shkurtra, është vetëm 3 muaj, është intensive, dhe ti në momentin që diplomosh apo mbaron këtë lloj le themi trajnimi intensiv, e ke shumë të thjesht pastaj që ti qasesh punës. Para se të kalojmë te interesimi që mund të kenë pasur nga hapja e akademisë,
A ka gjithmonë një le të themi qasje të formës që shumë e vështirë. Pra se kur flasim për teknologjinë ka njerëz që nuk janë aq të afërt edhe nuk është se kanë përthithur në 100% dhe mund t'i duket shumë e vështirë dhe një gjë shumë e thjeshtë. Dhe kur themi pastaj kodim, e shton akoma më shumë vështirësinë në tek njëri që nuk është i, jo, te perceptimi, po tek njëri që nuk është se shkon për te përdorimi teknologjisë për ato nevoja personale, bazike të punës që mund t'i dje dhe gjysha ime tashmë. I kam mësuar dhe nuk bën dot pa të. Kështu që ai ishte pak ndoshta e vështirë edhe ai menduat edhe ju këtë pjesën që ndoshta njerëzit mund ta merrnin si një trajnim që mund ta bëjnë vetëm disa njerëz. Një pjesë mirë, po, vetëm se duhet kuptohet që është bërë trend tani. Realisht ka shumë kërkes. Sepse e kanë kuptuar që është një sektor i cili paguan shumë. Është një sektor që është shumë i kërkuar. Që mund të punosh në gjithë botë. Që mund të punosh. Plus që je pjesë e tregut global, do me thënë. Jo më te për ti, do me thënë, të gjithë klientët që do të kesh, apo të gjithë bashkëpunëtorët, partnerët, të gjithë do i kesh të huaj. Edhe gjithmonë është më atraktive, më tërheqëse. Si nga ana financiare, apo dhe nga ana profesionale. Për pjesën e vështirësisë, të them drejt, unë nuk jam person teknik, unë nuk jam programuese. Po. Jam pjesa operacionale e akademisë. Dhe unë kur jam futur në fillime, kisha, do me thënë, shumë terminologi ishin të vështira, ishte e vështirë për të kuptuar, derisa u futa dhe kërkova, edhe pash që jo, nuk është aq e vështirë. Do me thënë, në qoftë se ne mund të arrim të përgatisim le të themi, një person që ka zero njohuri, për 8 muaj deri në një vit, në qoftë se ti i përkushtohesh me orë të pjesshme ndoshta, jo me kohë të plot, në sensin 8 orë në ditë, ti do të bëhesh një programues. Dhe është ndryshe nga të gjithë universitetet e tjera apo shkollimet e tjera kur ti të duhen 4 vite dhe kjo. Domethënë për një vit ti mund të bësh programues dhe kjo tregon që ka vështirësi, po jo në një pesh. Pra, a ka disa kriterë, çfarë dua të them, edhe një person që ndoshta teknologjinë nuk e ka përqafuar në mënyrën më të mirë, që jam edhe unë, që jam edhe i ri dhe mbjetur për këtë gjë, po kështu ka, që ka zero experience, ndoshta dhe ka zero njohuri, ose edhe limit moshë, se the edhe pak më parë që ka mosha e 30 ose një moshe tek të 40-at ose të 30-at, dëshiron të ndrojë profesionin dhe shikojnë që trendi edhe tregu i punës kërkon më shumë vëmendje tek teknologjia dhe pse jo, punoj këtu në Shqipëri për një kompani që mund të operojë në Gjermani dhe ka rrugën e Gjermanisë, jo të Shqipërisë. Patjetër. Mund ta bëj shumë mirë. Mosha nuk realisht nuk ka rëndësi. Ka nevojë të ketë përkushtim. Ajo që bën diferencën pastaj është çfarë nivel programuesi ti do të jesh. Që mund të programosh, po, patjetër që mund të programojë çdo njeri. Pastaj varet se ka faza. Nëse ti do të jesh një programues ku merresh me sisteme shumë komplekse, atëherë ka nevojë për disa aftësi ekstra, që do të thotë duhet të jeti mirë në matematikë. Dhe nivelli hakerave, kupton? Po, po, po. Deri aty nuk shkon dot. Po jo, programim për një e bukur e kësaj është që i gjithë informacioni është online. Që do të thotë librarit dhe programet me të cilat programuesit punojnë, informacionin e gjejnë të gatshëm. Është mjafton të dish të kërkosh. Ka shumë që janë dhe autodidakt. Për shembull, ne kemi bashkëpunim ose në kompaninë ku unë punoj, ne kemi edhe gimnazistë të punësuar. Sepse ata që 13-14 vjeç me kuriozitetin e tyre të fëmijës janë futur, kanë kërkuar, kanë ndërtuar aplikacione, kanë ndërtuar lojrat e para, edhe kjo është gjëja që ata i tërheqet dhe i angazhon më tepër. Si është konceptuar në tërësi akademia? Pra ka kurse specifike, a ka degëzime, që ndahet se çfarë do ti të bësh? Si është konceptuar për gjithë ata që po? Moduli i parë që është pilotuar me qëllimin që të ndihmonim minimalisht për të rritur kapacitetet e atyre që kishim bazat e programimit. Që do të thotë janë module të thelluara, fillimisht në 3 teknologji, unë mund t'i përmend nëse... Po tjetër. React, Node edhe Python. Okay. Këto janë 3 teknologji që janë edhe ndër më të kërkuarat në tregun ndërkombëtar. Tani kemi hapur aplikimet për dhe 3 module të tjera, pra janë 6 module, përsëri për të thelluar njohurit. Sigurisht do ketë edhe pjesa, do me thënë do të ketë një pjesë për a personat që nuk janë të... Për fillestarët komplet. Pa, pra ata që kanë nevoj të ndërtojnë pak edhe bazat dhe pastaj të futen e të thellohen në një këto. Dhe nga 3 muaj që janë këto modulet e thelluara, do të zgjatet për një periud 6 ose 7 mujore. Për plotësimi të gjithë kësaj. Kështu që, për shembull, je dielë sa tani?
je këtu ti me mua dhe thua, unë dua të ndryshoj profesion. Po? Nuk ndodhë se di që dashuria për, për radën dhe për këtë që bën, do t'i të bësh teknologe, të bësh aka, do të kodosh për shembull një gjë ose të bësh një program nga fillimi, mbi radion ose... Po mund të bëjmë ose mund të bëjmë nga shpia. Vjen ti tani nga këtu, edhe shko dhe prezentohesh dhe thua, përshëndetje, si jeni, si a kaloni, Theloj një orit e mija mbi teknologjin, është ka që thjesht, pa për gjitha ta që duan ndoshta... A është që... një gjë që merë shumë kohë të mësuarit, pastaj të procesi punës, apo varë është mërësi... A merë me dëshirë gjithë gjithë? Atëhere, modulit e theluara për shumbull, ne i kemi kushtuar janë 2 orë në ditë, gjithë do ditë, nga e hëna në të premta, për 3 muaj. Por sigurisht ajo ka nevojë që të ketë edhe punë individuale për te jasaj. Po kjo është realisht, i pas 3 muajsh, ti mund të jesh, jetë totalisht i punësueshëm. Dhe pjesa tjetër, pastaj, është, ka dhe pak prirje. Do me thënë, në qëse ka prirje, është dhunti, jo dhe mos dëshmërisht është dhunti. Kush ka prirje, e përthith informacionin pak më shpejt. Dhe nuk lodhët e shumë sa ndoshta një tjetër. Dhe kjo vlen më mirë mendja me çdo profesion. Pa tjetër, në qëse është pasioni edhe kjo dëshira për ta bërë, është doje që gjithmonë. Unë doja të pyesa në fakt se si është pritur. Që nga njoftimi, se ju thot që ka një vit që është menduar, për ndoshta për shkak pandemisë, ndalesa e këto problematika. Ka filluar që në shtator. Në shtator. Do me thënë është ideuar, derisa u bë ndërtimi i të gjithë që është 2022-shin, do e si isha akoma në 2021-shin. Si është pritur gjithë kënë? Me shumë interes. Do me thënë, ne kemi pasur edhe pak hapat të shpejt, që do të thot nuk patëm hapjen e aplikimeve, nuk e patëm për muaj të tërë, ishte vetëm 3 javë. Dhe për 3 javë ka pasur mbi 200 aplikime. Por duke qenë se ishin modulet të theluara, na është dashur që të bëjmë ca intervista teknike, të bëjmë një përzgjedhje dhe nuk donim që të kishim edhe klasat më dhaja, se automatikisht i kishim rakun e Covidit, nuk mund të kishim. Por edhe për të ruajtur cilësinë, sepse klasa më të vogla automatikisht edhe trajnerët kanë një vëmendje më të madhe ndaj tyre, kështu që interesi po po. Po, i ndjek më mirë, arrin të sugjerojë, të ndihmojë më tepër edhe e gjithë kjo. Dhe kemi pasur 17 pjesëmarrës për modulet e para. Që janë diplomuar dhe tani janë të punësuar me një, le të themi, feedback shumë pozitiv në përfundim, sepse vetë metodologjia që kemi ndërtuar është një metodologji që është shumë praktike, që do të thotë, ndryshe nga që ishë mësuar në universitet, që teoria ishte baza, ti merre teoritë, por në fund diplomohesh edhe ti kodoje në letër. Akoma nuk e kanë kuptuar që praktika është e rëndësishme, vazhdohet në të njëjtën formë. Është pak e vështirë. Aty në modulet që ne krijuam, ata kanë krijuar projekte, kanë pasur ushtrime të përditshme, por në fund kanë pasur edhe, kanë ndërtuar edhe ata faqet e tyre, domethënë me kompleksitet. Pra mund të themi për te fakti që është një thellim, mund të ishte edhe si një punë stazhi për të përgatitur për punën që mund të marrësh nga gjithë kjo përgatitje. Tani nga ato 200 të nënregjistruar, për të bërë një statistika, kishte një grup moshe, ose a ishin vajzat, a ishin djemët, ata që ishin më të interesuar, pas taj për të kaluar të 17 persona. Grup mosha ishte, dhe me thënë, 18-24. Kjo është grup mosha, pikërisht e thashtë që ishte targetuar për persona që kishin pak një hori programimi dhe donin që të letë të themi, të merënin pikërisht ati që theti atë pjesën e stazhit për ta aplikuar për punë. Interesi pastaj në rangje gjinore ishte, kemi pasur edhe ato pjesë marësit, jo vetë me aplikimet, 70% e tyre kanë qënë femra. Wow! Ndryshe nga perceptimi që teknologjia është mbizotëruar nga meshkujt, sepse ka qënë një histori e tilë, ka ndryshuar në një masë shumë të madhe, femrat janë shumë ambicioze, vilesë. Po bëja shaka edhe pak më përpara, ne jemi në panajirën e punës që po organizohet e Palati Kongreseve dhe dje gjatë gjithë ditës kemi pasur pa fund kërkesa ose interes të rinj dhe të reja, po jo vetëm të interesuar. Kemi pasur dhe të interesuar të njerëzve në moshë, të moshë ose tretë, që vinin dhe kërkonin punë për djemët e tyre. Wow! Që mua më duk pak e habiqme dhe se... Dhe me thënë, vine dhe thonë, e kam djalin pa punë, jam duke kërkuar, nëse ka mundësi, keni mundësi, dhe i thësha, po djali është pa punë, pëse nuk po vjen vetë në panajirin e punës.
është një pasivitet që është vënë repak më tepër në aplikimet. Unë që mendova se ishte gjë pozitive. Po, bra, gëzova që familja po ne kemi ta probleme të tjera, ja kur do të jesh gjithmonë optimist, po të bie realiteti në surat. Realisht mendoj që duhet të jetë një thirrje për të. Ja, shumë e vërtetë. Angazhuar pak më tepër. Po dua të besoj që kanë ndryshuar pak se kanë qenë ca vite pasive të tmerrshëm para disa kohësh, po tani sikur teknologjia e ka zgjuar njerëzit, edhe pas Covidit ndjehet që po drejtohen të gjithë drejt teknologjisë, duke parë edhe format se si shumë njerëz, që thashë dhe pak më parë, po më besoj që duhet përmendur, punojnë në Shqipëri, jetojnë në Shqipëri me atë stilin e jetës që kemi ne dhe me aq shpenzime sa shpenzojmë këtu në Shqipëri, me një rrogë dhe me një standard jetese të një shteti që është në Europë, pra, mund t'jetë Gjermania, mund t'jetë edhe Amerika që s'fare, mund t'jetë Anglia, vlerësimi për punën edhe për përpjekjen që bën e merr jashtë, por jeton këtu në Shqipëri shumë e lirë dhe ndoshta ato kursimet janë më të mëdha. Margjet financiare janë shumë herë më të mëdha, sepse ti je një i punësuar global, por me një standard jetese shqiptarie, le të themi. Po Shqipëria akoma, domethënë, i ka edhe është rritur, prandaj thash është rritur në mas. Në qoftë se flet edhe me hapësira të tjera që janë jo co-working spaces, aty ku ka më shumë freelancers. Aty do të shohësh që ka të rinj që janë kthyer. Domethënë të rinj që kanë shkuar, kanë munduar janë në këtë sektorin e teknologjisë, domethënë dhe kanë vënë re që unë këtë mund ta bëj kudo. Nga këtu po. Mund ta bëj nga kudo, mund të shkoj në një ishull, mjafton të kem linjën e internetit edhe Wi-Fi edhe mund ta bëj kudo. Dhe realisht ka njerëz që e bëjnë dhe ajo pastaj është kështu. Nivel tjetër. Jeta fundit them unë po. Po këtu në Shqipëri a është e njëjta situata, vlerësohet në të njëjtën formë si edhe nga institucionet specifike ose nga kompanitë specifike apo vazhdojmë kompanitë që janë kompanitë të themi që këtë mund ta bëj edhe unë, se e kemi ne këtë shprehje që këtë mund ta bëj edhe unë dhe nuk i thellohemi kur gjës. Jo, mendoj që ka një ndërgjegjësim dhe ka një zhvillim shumë të madh, vetëm duke patur parasysh që kompanitë e zhvillimit të softuerik janë duke u hapur si kërpudhat mas shiu. Jo vetëm për kjo, por ka edhe kompani të huaja të cilat po sillen degët e tyre, duke qenë se le të themi punonjësit që ata gjejnë këtu janë në mas, i gjejnë me kosta më të ulët, ndërtimi i kompanisë është me kosta më të ulët dhe automatikisht marzhet e fitimit të tyre janë shumë të mëdha. Që do të thotë mundësi punësimi në këtë sektor unë tash është ka shumë. Jo vetëm lokalisht, po edhe globalisht. Prandaj ka edhe interes automatikisht sepse dikush i thot dikujt tjetër dhe ka një ndërgjegjësim që të gjithë duan dhe prandaj kërkesa është kaq e madhe. Si për degët e universitetit që mendoj që ka një rritje edhe në numrin e le të them studentëve që vazhdojnë këto degë, rritja e numrit të degëve që përfshihen në teknologji se nuk kam për shembull vetëm inxhinier informatike, tani kemi informatik biznesi, kanë ndërthur lëndët e ekonomisë me informatikën. Dhe kjo është për të rritur numrin e njerëzve që kanë bazat e programimit dhe pastaj ata mund të zgjedhin alternativa të ndryshme për të rritur sepse thuhet që ka në botë ka dy fishin e kërkesës. Pra, vende pune janë dy fish më shumë se sa çka programues në botë. Që do të thotë ka një kërkesë të frikshme për njerëz me aftësi programimi. Që po të kualifikoni, e keni të sigurt që një punë ndoshta vetë një vit. Kur regjistrohesh? Loren, po ja, tamam. Numrin e telefonit kur dini. Për ata cilët dëgjojnë për herë të parë për kodo. Qa të bënë, si ku të drejtojnë, si të gjenë, qa rjeti, si fillim, ku di unë, diçka? Mjaftojnë që të shkojnë kodo.al, aty ka një buton që thot apply now, apliko tani, le të ndjekin janë 3-4 hapa të vogla, dhe ne i kontaktojmë me njëherë. Futëm direkt pjesë e procesit të aplikimit, është shumë e thjeshtë, do të zgjedhi një nga teknologjitë, sepse, si që thash, kemi 6 module për momentin, një nga teknologjitë që atyre ju duket me interesantë. Nga këto 6 zgjidhen më shumë, se këtë dohet pyesja. Atëhere, më shumë momentalisht zgjidhet React, që është një... React është një front-end, unë thash nuk jam person teknik, okay, që gjusë. React është... Edhe po ta thuash është... gabimu nuk e kuptoj, mos e vitë më nuk e kuptoj. Kam fikse më shohë. Ja, nuk të shenjë njëri kështë që më shetë. Vetëm i disnesh. Unë do thëmë vetëm po, po, sa bukur. Ja, këshu më pëlqenë, kur filloj edhe. React është front-end, që do të thot ajo që shohim në në ekran, ndërtohet nga kjo, nga kjo framework. Dhe Python. Python ndoshta e keni dëgjuar, se Python është dhe më trendy i momentit.
Python është teknologjia që përdoret më tepër edhe për përpunimin e të dhënave. Ah, nëse okay. dini të gjithë dilemat, gjithë problematikat që flitet për sigurinë të dhënave, për punimin e të dhënave. Kjo është teknologjia që zakonisht qaset më kollaj këtyre lloj softuereve. Flasim për të dhënat personale, flasim për të dhënat personale publike. Të gjitha të lloja të dhënave. Pra çdo gjë që ti ke në telefon, çdo gjë që ti fut aty është një e dhënë për ty. Që do thotë çdo gjë që ti kërkon, të dhënat e tua në një kur regjistrohesh në një aplikacion, të gjitha këto janë kontaktet që ke në telefon. Pastaj flasim jo vetëm për telefonin, por për kompjuterin personal, për llogaritë bankare që ti mund ta kesh. Lufta më e madhe thuhet që lufta më e madhe në botë do bëhet është lufta e të dhënave. Do të bëhet lufta e të dhënave për mbledhja. Ke kompani të tëra i keni dëgjuar besoj të gjitha. Kompani të tëra që merren vetëm me mbledhjen për punimin e të dhënave dhe shitjen e tyre pastaj. Dhe të mos futemi në pasit e ka teori konspirativ. Do dalim në bursë më duket për të pak ko. Është sigur është kjo. Është edhe frikshme është, dhe me thënë, se për bërë batut, po shumë e frikshme. I sekundën, se të fillojme këtë teori të mija. Unë që duhet bëm hacker, për shumë. Cila nga këto gjashtë të duhet të zjedhë? Na po se themi të gjashtë? E, qa pune, dhe me thënë, të bësh hacker këshu, të gjashtë të duhet. Baron një, po nuk i bën dot. Nuk i bën dot të gjitha një kosisht. Mund të jem gjeni, unë ko dje. Pra po. Atëhere, do të sugjeroja që të filloje me React dhe Python, që të merje dhe frontendin dhe backendin. A, okej. Dhe pastaj aty e eksploron. Jep një stilë absolute, më pishanoj të gjitha. Si të bëmë mesaj. A, okej, jemi, okej. Kështu që ne i thamë paga shumë se si njerëzit mund drejton, se duke që interesi vazhdon të jetë shumë i madhe. Dhe besoj që kërkesa keni gjithmonë, jo vetëm nga të rinë, po më vjen mirë që edhe nga persona që ndoshta kanë zgjedhur një profesion të sigurt që ndodh gjithmonë këtu në Shqipëri, që shtojnë nga juridik. Ekonomik, juridik, ndonjë gjë tjetër që mund të jetë se nuk është dhe kërkesa e madhe, kupton, bën aq shumë jurist dhe ekonomist, por në punë shkojnë vetëm 10% atyre që diplomohen. Aq është kërkesa. Kështu që alternativa kemi shumë, jo vetëm këtu në Shqipëri, nëse mendojmë që ndoshta tregu ynë është shumë i vogël edhe janë ato profesionistë që nuk e lirojnë vendin e punës derisa dalin në pension, që është e vërtet. Kemi hapësirën që kjo punë të jetë globale, siç e the edhe ti të punosh këtu në Shqipëri për një kompani që s'ndodhet fare këtu dhe përfitimet dhe kostot që ti merr nga kjo punë janë shumë të mëdha dhe të shijosh akoma më shumë këtu në Shqipëri. Se çefi që bëhet në Shqipëri nuk bëhet në asnjë vend të botës. Dhe nëse nuk do edhe të punosh për një kompani specifike, nëse ti di programim, ti mund të ndërtosh aplikacionin tënd që e lëshon në tregun global dhe pastaj bësh një nga ata multimilionerët nëse ke gjetur idenë e duhur të startupit që do të ndërtosh. Kështu që është më interesante se aq akoma. Ne emisionin mbyllim në orën 10. Mund më presësh të lutem të diskutojmë gjërsisht këtë pjesë e bësh aka. Po, është një alternativë dhe sa mirë që ekziston dhe kjo akademi për gjithë ata që duan ta Zhvillojnë akoma më shumë dhe thellojnë informacionin dhe shkojnë në stadit të tjera të informacionit që marrin po dhe të përgatitjes dhe sa mirë që kemi alternativa. Tani pyetja e fundit, ku do t'a qoni akademin pas, disa, si s'keni bërë akoma një vit, në shtator bëni një vit apo jo? A keni plane për t'a zhvilluar, për t'a hapur akoma më shumë, apo jeni mirë në këtë form? Gjithmonë, planet, nëse nuk zhvillojt, nëse nuk rritet shatëhere, ti nuk bën përpara, është e sigurt. Planet e pare janë si shtashën, ne kemi nisur me module që janë të theluara, të avancuara, do të fillojmë, tani kemi filluar që do të ndërtojmë dhe do t'i qasemi dhe personave të cilët nuk kanë njohurit e programimit. Pastaj mendojmë që ka hapësira për t'u zgjeruar edhe në nivel rajonal. Bashkëpunime, ne jemi shumë të hapur për bashkëpunime, si me kompanitë ashtu edhe me akademi të tjera apo me programe të tjera. Ne kemi filluar një bashkëpunim shumë të mirë me universitetet, jemi qasur universiteteve, edhe për të bërë pak ndërgjegjësim për sa i përket kurrikulave që ata kanë, ndoshta një informim më tepër, se duke qenë se ne njohim tregun, atëherë qasja e biznesit me universitetet duhet të jetë shumë afër që edhe ata të le të themi edhe studentët, sepse nuk e di nëse edhe ju keni pasur eksperiencë të njëjtë, por zakonisht studentët dalin nga universitetet pa e njohur tregun mirë, pa e ditur, ka shumë të panjohura, dhe sa më shumë ne të qasemi të flasim, të ti informojmë për mundësitë që kanë, çfarë ka të reja, çfarë do të ndryshojë, çfarë duhet të bëjnë, çfarë aftësish ata duhet të zhvillojnë apo të investojnë mbi veten për të patur. Aq më sigurisht dhe kanalizimi që i bëhet pastaj pas universitetit. Aq më thjesht është pra ta, ndjen më mirë. Kështu që
ju adham një alternativë sot në mëngjes, kështu që për gjithë ju që jeni të interesuar, unë do vi kur tapen ato kurset të fillestarëve si përdoret mouse, apo nuk do shkoni deri këtu, se bëj shaka. Shumë faleminderit që ishe sot me ne për të folur për një nismë shumë interesante. Dhe unë u frymëzova sot, shpresoj të jenë frymëzuar edhe ato që na të shohin edhe na dëgjojnë. Ne rikthehemi pas pak me të ftuarën tonë të fundit për ditën e sotme.